dudorën zemër e fol drejt. Unë kam qeni mirë për ty, por ti të mira ti harove shpejt. Ndaj nuk kemi bashkë të dy, ti rënove krejt qa kemi. Ndaj të lumtur s'mun të jemi, as unë as ti. Ama një arsye, një së paku, për akuzat që i keba. Aja vlejtën, fjallët e halkut, me ndëgju dhe me unda. Ama një arsye, një së paku, për akuzat që i keba. Aja vlejtën, fjallët e halkut, me ndëgju dhe me unda. Vloj e kishtin krye e fol drejt. Aje e lumtur tash. Ti të mira ti harove shpejt. A e mban men kur të thash. Gabimet nuk ti falima, ashtu si deshte ti u ba. As unë as ti. Ama një arsye, një së paku, për akuzat që i keba. Aja vlejtën, fjallët e halkut, me indëgju dhe me uda. Ama një arsye, një së paku, për akuzat që i keba. Aja vlejtën, fjallët e halkut, me indëgju dhe me uda. Hajde! Një arsye, një së paku, për akuzat që i keba. Aja vlejtën, fjallët e halkut, me ndëgju dhe me unda. Ama një arsye, një së paku, për akuzat që i keba. Aja vlejtën, fjallët e halkut, me ndëgju dhe me unda. Mirë mrama dhe mirë se erdhë në Kosovë Show për këtë djele ka mështë knovë zemër në emër të Cima Construction Companies tonë me të mollë për ndërtimin e banesat të larta në Prishtinë, Fushë Kosovë, Soarek dhe në mbarë Kosovën, stafit tonë analizus, Golden Imperial, Italtern, Bellevue, Visacom, pijen tonë zyrtare, Golden Eagle, prodhë dhimendor e hapi këtë notë sondë me një aktor që po e donë krejt Kosovë, po dojnë trit, po dojnë dvjetrit, po dojnë mosha mes me përdojnë kretë, se janët kanë shpërthyrë me andin tonë, për ka disa aktorë që dalohen, ka disa karaktere që i do më shumë publiku, ka disa njerë se na i pranojnë ma letë, e sonde e kemi ekskluzivisht për hertë parë, jepi intervist në ndonjë emision, Granit Uka, i cili e ka, edhe emrin e fort, kështu Granit, po edhe mbi emrin e ka Uk. Më falë se ndër prejva, në është të vazhdo. Ha, e dhe Graniti se pëshërni dhe Vesehini, hajte Granit. Po më ullën e. Po ku du zhlo, ku përkise më ullëti? Qitu është veri Muzafir, dash këtu. Ja, ja, që të ikë. Bishë me dalë, qitu unë e s'flasë kur gjo. Ha? Dhe më thonë kjo është një farkarike që s'lemë e të rehat. E pyjtje. Pijen tonë zyrtare, pedinë mo Golden Eagle, edhe pse energjia ty s'të mungon, po s'ka një herë njeri edhe... Po, ka nevoj edhe për energji shtjes, pse jo? Pse për herë të parë, pse s'ke do kur intervist? Fart janë një se shpejt në pytjeve, që a me thonë, s'kom konsideru që kom me thonë diqka, a vetin, halo. Okej. Më thirë ti. Po. Ma ka thonë dikush një fjallë njëherë, një fjallia që ka me thonë, nuk ka pëlqy shumë. Tha, modestia të prume, tha, mund me konë mënyra ma e sofistikume e menimalsisë. Po thua, ha? Edhe e shëtova këtë cen, thash unë, mos jo më në malë, vëdin. Kështu që me thuj ato, erda. Hajtë janisit, në ke ndërru që kjo orë për erdëport të në emision, se me dhonë dikun intervist për erdëport,
për neve që i presim mësafirët është një farë respekti. Do më thonë, a ke respektu sonte. Do atë vëkitim për mësafirën që i kam sonte shumë special, gëzuar, dhe bisëm të ajerë dhe në Kosovë shumë. Parim të e shumë. Apo Nina, se unë e fulli pak shpitimi vërtet, unë e pak ma ullët. Po e stabilizën ju atje. E besoj që Genta atje e qetë atje në lija. Pashku shosht atje së përdijon. Genta, ganit janë nisim prej... Prej këtë dush. Shpërthimit tënë në seriale. Dhe më thonë, edhe ke shpërthuj shpejt, edhe i pranon shumë mirë. Dhe më thonë, shpërthimit janë shumë manshme, po ti edhe ke shpërthuj edhe i pranon. Se do shpërthejnë për s'pranohen. Po, qashtë. Menej që i këtë pjesë më halon zoti. A ti ku fshim falë? Amen e shola. Më halon zoti, dhe më thonë nuk kom punu në diqka në këtë pjesë, që me dalë edhe publikut më përgjy. Po. Tani, jëmë mënu me shkullën që kom kry, jëmë mënu pak mi majtë menë ato këshillat profesorit dhe ato po profesionale. Edhe që kjo, po më nëjë që është... A ma shumë është punë e shkollës, a punë që... Apo dhënë ti që ki... Dyjat, dyjat. Se humori e ka një farë. Po. Dyjat janë më nëjë. A për dhe në para gjithmonë është... A, po, së porën, së unë është dytën. A ma edhe duhet me mësu, duhet me përkushtu. Sigurisht, mirë. Ta është më stëm adhe në duhet, se kjo duhet është... Pa funë. Po. Në tri seriale. Për momentin... Për momentin në dy. Në dy, pak ma herët edhe një, ama unë e kom njësë edhe shumë ma herët, e kom njësë e kemi pas me disa kolegat të klasës në emision shumë lërë, edhe ajo konë... Po, a më të tashtin këtë fozën, 2-3 për njerë, e, që tash po. Duhet shumë energji, duhet të farë përkushtimi se karakterit ndryshme, skenori ndryshme, loja ndryshme. Po, është bajeg i problem, apë dhe. Po, farë ping-pongi, duhet më konë shumë... është bajeg i problem, bile ka njerë Ardi Islami më ngutës të e ki bo një gjesë që i ki bo edhe këtu, apë dhe. Kjo është, po menej, e pashmangshme, apë din, se pavarësisht rolit, une e paracjesë edhe një pjesë të emen aty. Se s'moj me hi, une ashtu në rral, apë din. S'moj me hi, normalisht 100%. Nuk. Mirë, a jetohet me aktrim Kosovë? Po. A jetohet mirë, se edhe pato ka njerë? Po, ka. Bilaj, platoni e ka hek për i shtetit këtë këtë pjesën e artit, apë din, kërë ka bo shtetit, ka thonë kjo si duhet kërgjo. Po, jetohet. I ka problemet e veta, po mënoj që me përkushtim, mos më nda, apëdin, me disa parime, normal. Në serialin ju ka shumë humor. Po. Ti i aktorë dhe i teatrit. Po, në teatrë ma pak kom interpretu, ama po. A ma vështirë humorin, a... Tash, edhe në teatrë ka komedi, edhe të na, zakonisht, shme thonë, dhezi ma shumë komedia. Ushtë ma letë dhe për tonë. Po. Edhe më nëjë që i publiku ka nevoj për komedia, se drame kemi pas në adenë, dymitën drame, tragedie. Ma të kësisht halo për vazhdo një pjesë. Po, tash me mu qatë pjesë me këthujnë relaks. Mirë. Më nëjë që është me drejtë që i po dhezë komedia dhe që i po vojnë a komedi. A o zërë këtë popëll me shti me keshë? Kjo mënej që është ma shumë njerëzore, jo si popull, po mënej që është natyrshmërit njerit, edhe nuk ndodhë, më onë, nëse thua o zërë me shti me kesh një kineza, një shqiptarë njejtë, se njerëzë. Po mënej, për prej vujtjeve ka herë që i keme nga ma të këzume, ka mundësi me pas një farë? Po tash na ma shumë pështina me kesh gjeneratën e rejtë, që si kam përjetu këtu. Që është gjeneratë? Unë e kom një kamarjerë, sahërt vjen, po mënej një lokal ku shkoj aty, sahërt vjen, vjen të kënua. Edhe një ditë i thashtë, fa viti i kështu i lindës, fa natë e gjasha, shtu diçka. Që ata vjen të tuknu, thashtë. Tuknu, se me talë baba e të gjithë bajtë. Po, se ki përjetu anë. Okej, po të më të bo kështu një pytje. Në serialin, një në bëjtë serialin, thashtë, ka ka pak edhe shpreje eksplicite. Po. Dhe më thonë, unë në këtë... Më ndukit pjesë të skenarit. Menej që... Po ka të shame, ka pak... Po, këto të shamet, na menej që nuk kena pru standard të ri, ose që shme thonë, nuk ka që si kena pasën popull. Po, veç e keni shfaq. Po, e kena shfaq, unë e distancuohem momentin që dalë prej serialit, prej aty në. Nuk zgëtohet, ajo, ti e karakter aty edhe të këvulli vundi pagush për punë me... Jo, edhe aty këshyri me kursy, apedin, po
Qashtu e kanë menu, qashtu e kanë menu producenti, scenaristi. A doket si popull si kujtë shumë kena marak me shok, shtu? Po, kena marak. Unë e po thëmë, na nuk kena rrit nivelin e shome me serja. Atu e në konë, ta veqë kena shpërfaq. Kena shpërfaq. Bili, bili, kur shonë njerë dyqysh në komunikacion, shlirohet. Po. A për nëse s'min kërkush, i e vizhë vetë në kërë, o, ta bomfsha, o, ta kthejfsha, s'firin. Ka shok, Gjakovari. E ka rru që i ka dritarën qilë, jo më falë, thasë. Au, dritarëja qilë. Do të rokitje për... Qësh dëni, mëse mërë njëse e obligative. Duhë, qësh jo. A ki me bo në i serial të tretë që kanë vëllu tash? Se në dyni për moment. Nuk më hisë, bëtë më të po opër kështu. A, të tretë e në menistë. Kilogram barabar me mundu. Besoj që aty liko njëna, po. Po, jemi kërëta kështu. Po, aty. Me kila, po mami jim nasi, do të... Shkua njerë me bo një ultrazo, po ta shmogu i pak pytin... Ultrazo t'ja? Po. Pse? Prej vezveset, po din. E qësh, qësh dull? Prej zëmir. Po, aj mjeti që... Po, aj farë... Kontrolloj ke, kur vike qëtu hall. Diglej ke? Aj mjeku tha, kjo është diskriminus, tha, për... Njerës të hull, edhe për njeve trashti, tha, se s'de për tëm pi vjomit, tha, për juve t'hullet qëtu që ka zvena, po din. A rrshet ke thasë? Ua të rrshet ke s'moj kene kapa, për din. A të vishë me parlasë e... Me parlasë e... Si vija autit ma bën bujari një shakji. Piks, aja... Ma më këthuj kështu së tre gati një. E holla! Oke, dy seriale, a ka më njësë njo i tret? Po, që shme thonë? Që kime kom prapti? Une, njerë si student, do më thonë e kom përfundu, jo mënu me sukses, me përfundu fakultetin aktrimit. Mas ne, kur jom kyshën projekte, jo mënu me majt një farë seriositeti, që prej që ti zanati me jetu 65 vjetë, me dalë penzion, si Adem Mikulloci, që unë kam shumë respekt për të dalë, aktori popullit. Sigurisht. E qështu diçka? A ka aktor të mirë që e bojnë humorin mirë në këtë vend? Ka. Aktor, ka aktor. Normalisht, po ku thamë aktor edhe dy gjinim. Të trija, dhe sa janë është. Tre jenë me kushtetut, sa kena me bo? Ka shumë aktorët me. A jenë gjelëz me zveti, ka dalë se ti në serial jema i miri, a ko ka pak gjelëzi, se kur përnë në grupët noja, kriot i fa gjelëzien heshtje, a pëdhin, e thutë të thetë i miri je, po nashta... Njonin prej projekteve ku jam, menej që jam ose në dy projektet, ma mje me thonë, shumë me moj atë, nivellin, mununa me moj... Balancin. Balancin, po. Se miku si shpreje. E moj balancin që unë e këmë rolin tem të hitonit, po. Apëdin, edhe mununa qëto me paracit të krejt kolegta. Okay. Unë e mununa. E të tjertë? Së më thëmë që edhe tjertë së munuhen. A mo është një atmosfere mirë, edhe unë këmë hasë në këso atmosfera në gotë të gjdo projekt që këmë. Që këshku? Po. Dhe me thonë, aktorët nuk janë shumë gjelëz. Nuk janë këtu, po asë parasysht pjesën tjetët të artistau, estrada me shumë. E, tani estrada është mali madhë, të se di që ka me thonë. Ata binë cupa. Je djallë që ledzën shumë edhe besën shumë në gjatë. Po, qështë jo. Edhe sa për informot... Që ledzën shumë se di, për momentin njëmë të ledzu më laj Dres Gjilanin. Më konë aktori mirë e mësë me ledzu, dhe me thonë, s'ka mundësi. Se këtë të mi dit, edhe një mjek që të bënë operacion, edhe një dentist që ta e këdhomen, edhe një katonor që ja putë mungë. Duhet kapak me prek. Po, me prek. Mi të nga kapak mi dit. Po. Edhe, kum për ledzën? Mullaj Dres Gjilanin, jetën e ti. Kjo nuk do më thonë që june edhe libre full veç për ta, full për njajet historiket asaj kuhe. Edhe, është libre për baja gji i trash, me falendrej ardin që më ka ble. A ta ka ble, ja? Po. S'ta ka dhuru kështu? Po, më ka dhëru, e ka ble, e ma ka... E ka ble, perfekt. Më ka dhëru, për ndryshe të pjesën e besimit në Zotë, apo dhe njëm edhe praktikus. E praktikon fejnë, dhe më dhëmë? Pali edhe me thonë se ajo është për vete, apo dhe që e ka ma mëpu. I folë edhe 5 vakte. Po, thuj se 10 vjetë i ka. Që 10 vjetë, dhe më thonë ti... Qatër e kuja këm njësë me kuptu qka është kjo botë, qatër ka dorë Zotë, po. Bravo, a ke lezu Kuronin krejtë? Po, e këmë lezu. Hapuz nuk je? Ja, nuk di. E këmë lezu Shqip. E këmë lezu disa herë, si në mësë në Ramazana, për dhe një fokusohëm ma shumë. Po, kështu nuk je dho vetit leje me interpretu diska për i ti, a për dhe nëse. Nuk e kitë fushës, as të jasonë, po veç të pytje për... A mo që kam duhet mu, ka, kena besoj burimet duhëna për... Për me nëzirë që ato që ka nga duhet. I martu me i fejumë? Po, jam i martu me, kam një djallë. I kitë kryme, i pas me jetë gjatë. Falim derit.
A shkojna me një blok të marketingu dhe këthemi pas pak? Qysht keni se fështë keni punë, se... dhe mos përzina. Mos përzina, marketing këthemi me njerë pas. Hajt. Se pun vet, a e kum gjithë më mirë. Unë ma mirë, nuk kam kërkuar. Se pun vet, a e kum pos vështirë. Kur nga ti jam larguar. Se pun vet, a e mon me. Trazon plagën që the pse po më shtim tash me thon kur ma keq gjun nuk jam ka boll, o boll boll u bu me rena le reson të let flet zemër zemëra sot e kem shansin e ty me u shpetu a me u përby Se po thu është rastësi pse ne sot u takua pse s'po thu është dashuri zoti lutjet mi ka dëgjua me thirë me të pa po i nati nuk me la tash me ty s'pon kjen sy në takimin ton të dy bol, o bol bol u bol let zemëra sot e kem shansin e ty me shpetu a me u përmbyt bol, o bol bol u bo me rena le reson të let flet zemëra kem shansin e ty me u shpetu a me u përby Bravo Savona, do të rokitje për Savonën që na solli një balad nga i shtini kom dhe, granit balad nga i shtini kom nga i ka shtini kom dhe a, qajo
Dua trokit jepe mësafirin tonë, që është... që është sonte në element. Jemi rikthy në pjesën e dytë personë të që të falendrojmë ata që në ndihmojnë që ne të jemi se bashku çdo javë me Cima Construction, kompania me modhën e Kosovë që ndërton në Prishtinë, në Soarek, në Ferizdaj dhe në Mbar Kosovën, kompania me e modhën në vendin tonë, pra tash emën i përveshëm i ndërtimit Cima Construction. Pjenë tonë e kemi tash 4 vite Golden Eagle dhe Relax, prodhim vendor në Soareken tonë të dashën Theron, pra pija shqiptare që shitet më së shumë të në mbar botën, pra është Golden Eagle dhe Relax. E ne shkojmë pak tek Bellevu, hotel me 5 yje në rrugën Prishtinë, fush Kosovë, si dhe një restorant ekskluziv në lagjën e Mshirë. Arriti Group gjithashtu një kompani e madhe ndërtimi që ndërton në fush Kosovë dhe në Prishtinë, pra Arriti Group tani me emën që dim të gjithë. E së shpeti apo ka fillu kompleksi i ndërtimit në lagjën e spitalit, një kompleks gjigant në 7 hektar tokë Roni që është prodhim apo ndërtim nga kompania e njohur nga vushtria Arjani Kompani, tani me Arjanin e një mbar Kosovë, sepse prodhon dhe dyrë detare nga plastika me material gjerman dhe në 10 viti garancion. Ju që keni nevoj për barnes në Prishtinë, të klagja spitalit, dhejtonu të kompleksi me i madhë që ka fillu ndërtimin para 2 ditëve, kompleksi Roni. X-Fort, Dogana i Kaçanik, rruga Teto, Brezovic, një kompanie madhë që prodhon gjdo gjë që ka të bëj me izolimin e shtëpive, pra si njihet të na fasada. X-Fort është kompani që me së shumë të produkte nga Kosova për në Evropë, ajo i dërgon. X-Fort është kompani e licencuar me ISO standard, pra me ISO 901 që nga viti 2015 e licencuar me kompanin e njohur Gjermane nga Institutit Gjerman Norm. Ju që keni nevoj për izolim të shtëpive, dhejtonu se X-Fort i ka produktet më të mira dhe cilësia atyre është e lartë, sepse aty punojnë inxhinierët me të njohur tek vendit tonë, gjithmonë në harmonizim me ekspert gjerman. Pra, e kemi X-Fort, prodhimet vendore duhet mi përkra, X-Fort është njëra nga to dhe e para në Kosovë që prodhon pra fasad me një staf të mrekullueshëm profesional që garanton për produktet dhe cilësin e tyre që prodhohen në X-Fort, pra në Doganaj të Kaçanikut. X-Fort e një mbar Kosovë dhe mbar ndërtus, kompani shumë serioze dhe shumë stabile. E ne shkojmë pak tek shala, kemi këtu shale mësje me qenë si e me ndërtim, që vla, shala për prodhimin e kockave dhe prodhimin e tyre blokave të murit, është i vetmi në Kosovë që e prodhon, ndoshta që nga me i pari mund me thonë, që e prodhon këtë loj të kockave dhe këtë loj të gujit, mjaft dekorus, mjaft i kocka me zonë ndryshme, shala i është në rrugën Klin i Stog, e me njohur për mbarë Kosovën tani me shalaj, sepse cilësia dhe bukuria dhe heshia e mbarë emrin shala. E ne jemi tek dasmat, Golden Imperial, një vend i cili dasmat shqiptare bëhen me së mirin në Prishtinë, Golden Imperial në Vetërnik që dhe i vjetër tek lagja Amshir, ata që kanë më martu në këtë vit dhe vitën ashëm, e kanë mundësin e ardhë që ta bëjnë dasmën e Golden Imperial. Ital term, kjo që na ngroh shpirtin për dimën, tash kemi nevojë për ngrohje. Ital term e kemi në Prizren dhe në Soarek, brand i njohur italian Ferroli tani në Kosovë, që Ital termi nxjemin të shtëpia, shpenzimet e vogla, me ta kënaqë shpirtin për këtë dimën. Ital term në Prizren dhe në Soarekën tonë të dashur. Shkojmë pak në Victoria Palace në Trep, Gjilan, Lugin të Preshevës, Bujanov, sa tje kemi pra në Crepë është Victoria Palace me dy sala për dasma, vend ideal për çdo organizim të mundshëm që keni aty, hotel me 5 yje, si dhe një restorant i cili është i hapur 24 orë në 24, pra Victoria Palace, për atë on nuk kam që me folë më. Shkojmë në Ferizaj, pak tek Leoni Palace, në rrugën Ferizaj Shtimje, në vend i ri, një objekt gjigant, një pamje e re, një dizajn shumë i ri dhe shumë ndryshe prej kresallave të tjera, e gjeni tek Leoni Palace. Çdo organizim të mundshëm mund ta bëni aty me sy mbyll, se vendi është ideal dhe për Ferizaj po thojnë më i miri e kanë pa dhe janë bindë edhe vet. Faleminderit këtë bashkëpunëtorëve tonë e për dukjen time tash e 4 vite Lamberti tek Pallati i Rinisë, ata që dojnë më vesh bukur, drejtohen tek Lamberti, pra moshkujt, ju vajzat, aty ka vetëm për moshkës edhe grimin e këtu flok për na hek ardhë në flok, një djallërin e Prishtinë, Bregdjelit, si dhe në lagjën Marigona, në Ferizaj,
Gjilandën e Prizren. Urrit, Art Plok. Jemi arë pak tek Bunjamini, në Mitrovicën ton të bashkuar Veri dhe Jug, e kemi një kompani që mban emrin Bunjamini e njohin krejt shqiptarë sepse ofron produkte të cilësisë lartë. Çdo që ka të bëjë me izolimin e shtëpive e keni apo e mban emrin Bunjamin. Ne ajo on drejtonet të Bunjaminit se është prodhim vendor dhe garanton për produktet dhe cilësinë e tij, si dhe një sallon të madh të ceramikës e kemi në Mitrovicë që e mban emrin Bunjamini. Pra, falenderojmë krejt ata që na mbështesin, pra partnerët tonë që rrugtojnë me ne tash e disa vite dhe ata tri që janë ardhur, tri që kanë me ardhur. A je mërzit? Ja. Për një me? Jo, atë kanë avanu bol? Ja, më së gojë. Jo, bol se kime shku në prova. A, hajtë se. Hmm? Ata ka dole. Ata pa i gëzuar dhe i herë mësë jemi me një rrugë. Të gona, përveç akëtërimit, që ka banë? A meresh me sport? Po, e kena pas një termin. Mu dhe ty, a na vjen mërzit pëse jem katonar? Po më nejtë, për jarëllë për katonit, qëtu? Jo, një jema krenar në dhe ti. Jo, mënej që kjo është tim. Po, normalisht, po të më thonë një është okej. Po, diçka që së në zjedhë vetë, ku me lindë, a dënë shumë pa lidhë. Me qefë në Paris kështë lindë, për shambull, ama jo, me qefë në Kosovë, ku kemi lindë. Po, edhe s'ko asë venë matë mirë, asë geografikisht, ku në ka falë neve zotë, s'ko matë mirë. S'ko matë mirë, është të vërtit. Tregonat që ka bënë vjetën, mëso quhësh, a mire për nëjë sport, a gatu në herë vetë, se publikus t'ka po kur kështu, po mënoj në unën tjetër. Po, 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 okej. Gatu në herë vetë, jëmë quhë vonë zakonisht. Qka? Po, qka? Qka mas qifti edhe mas kalajti që e banë, se na hamoshkojt po, dhe? Vez, po. A në cimja kështu se? A mo qyrë qëllë, në vëdinë. Me po që u thuj keqë, po se këthej aty dhe e përzim asni. Okej. Mu qunë ca? Se kom, se kom caktume. Se na hergjerimin e kena dhej me njës. Po, është. E tani du në me flajt dhej në drejk. Me kom benzu gjume? Po. Normalisht. E, kështu nuk kom nëj orar fix. A përden fix e kom sabaj, kur me falë dhe... Dhe me thom... Një fut gjumë tani... Pa, vashë të gjerimit, ti prapë që është e falë në falën dhe mande i vashë në gjumin. Po, nuk ti ka s'ni... Pa, në dobe aj, gjumi është, apëdin... Gjusdeke. Do në erë së një alarmin, apëdin është... Gjusdeke? Po. Me sport? Me sport e du futbolin, kam talent për futbol, tash me paskon futbol, futboler, isha konë pitë vjetre, ose 31 vjeti kam. Në ekipën në partë Kosovës? Se dija isha konë, po... Kom pas qef në futbol, si kejt... Po thuj se kejt moshkët e ka një farëndjene për futbolin. E ka një farë, po, është të vërtir. Që janë trash për i fëmini, se ta pës shtrehen. Së përdu mi... Ja, okej, s'ka lidi, pa... E du futbolin e kena një termin që vazhdojnë zakonisht prej vjeshtës deri ka pranë vera vërshme. Me lutë, ta manë sezonat prej futbolit. Për me majtë pak. Vine trupit. Vine trupit. Edhe për sporteve tjera, s'pedi, kom qef me vëzit. Shpejt? E du shpejtësin. Nuk ka që e provoj shpejt. Përshka menojt vedijës që e kam që muj... Me bodam diska, pasujave. Edhe hobi tjetër kam pëlqen me shku në male të rrugoves, sidomos se e kemë atje një pjesë tokës ku e kemi trashëgu si fis. Male zi nuk e ka morë? Për pak. A vafru dingat? Për pak. Po thua? Për pak, nuk e ka morë, është hajla, po menoj publiku e dhe në bishë. Sigurisht e din, hajlen, që shjo? Është prej bishëve të shumë mira, e du. Ma herat këm pas ma shumë ku, e këm vizitu. Tash nuk po kam shumë ku. Normalisht se jetë ama dinamike. Po, ku pas, gjuetin. Ku me pas ku, dy serialet edhe më shkullet. Ja, shumë problem tash. Problem është, dhe më thoni, është dinamike mora. Po pres tash më rritë djali, besoj që atër ma me qef. Ma me qef me shku. Ma me qef me shku. Mirë, a kina i profesion tjetët që na nuk e dim, do, përveç a këtërin? A, cilin e... I kam një katër indeksa në shpej. Te ndryshëm të studime që ki... Ndryshëm, dhe me me realizu, nuk jëmë pranu me të parën herë, jëmë regjistru në fakultet teknik. Në teknik, në qëtë ndrytim? Po, në maqineri. Qaty u rase? Po, qaty, qaty pat vend, qaty ina. Fute, maqineri, se me që të bërë atë zëprazë? I ku morën në shkrimat ketë, vitit parë, po provima veç një, ku më dhonë. Ani balë, na jëtë jetë, na i... Po, shumë i letë, ku më. Po. Edhe të kopju ka pak. Tani jëmë regjistru në edukat fizike. Ndif? Po, bile më duket pa vrapim.
Pa atë pjesën e prodhimit ku bëhet vrapimi. Po, e kum pas pikë boll kënej, gjimnastikën e kum dashur, baje ke shumë, edhe në shkollë mesme më kon ndoshta më mirë në shkollë. Atlet. Gjimnaz, bedrepioni, po. Gjimnastik. Ok, gjimnastik. Paralele. Halama. Edhe jam regjistruar në fakultet gjuhë shqipe. E kum dashur gjuhë shqipe. Se po kesh ku bëhet gjuhë shqipe. Po shumë, valla, shumë më bën, na vëdin. Domethënë, kum vazhdu veç aktrimin, teknik, edukat fizike, gjuhë shqipe edhe aktre. Rovë më ndenjë numër. Po, rovë që atë dojshë, a këtu i kisha veç hajtë. Sa e provu me aktrim në shku? Sa e ke provu me aktrim? I bjen në provimin e tretë jom pranu. E qka, okej. Në dy provime kom rovë. Tash, që kime tha atyne që nuk të kam pranu, për shambull, se... Zagonisht këtu, a? Nëse është fjalla për mjekësi, ose është fjalla për nëj drejtim tjetër, po. Atër kisha me thonë insistoni, edhe ndjek në ondrën. Po. Po kur është fjala për aktrem, atëherë unë i kam këtë dilemat e mia, mi thon diku insisto. Cila dilema? Për shkak që pse ti ke është rrugë që s'pëdi, po mu ka dashur Zoti edhe jam po, që do ku jam. Ndryshe ka insistu? Shumë aktor të mirë, koleg të mi, që i një. E që s'bën kur gjë. Që janë më të mirë se unë. Okay. E që nuk kam shumë mendje. Je unë mendoj se ti ke grupi këtu në aktorëve që janë përmet të mirë, janë të lezushëm, janë talentuar, këta shohin pak vetë. A dhe më thojnë nuk mojnë me shku këtë projekt, se o kështu e rrinë shpi më ndej. A vëtë në qysh, po, dojnë i bin kafe dhe analizojnë që po bote... Aty pak i kafe dhe dhe shkolla, po, a, se qashtu më nëjnë në shkollë, a vëtë në... Ja, o prish ka pak shien. Së gudzemi kritiku profesorat, se jo, kom shembuj të... Mendimi lirë është... Kom shembuj të njëzve të ndritun të kësaj bote, që nuk i kanë këthy kont, ka pas shpinë mësusi. Po. A vëtë në skuzemi kritiku ata, po po tham që është një metodë në shtë hakeqe që ju interpretuat studentët. A jap një shembull shumë konkret, Dua Lipa, kur ka shku në shkollë me një ekskursi ose shkollë muzikës në Kosovë, ka thonë ti qik nuk i vesh për muzikë. Po. Dhe më thonë, e kanë, ti nuk i për muzikë, ma. Sa dhe kemë Dua Lipën në mojët e po. Të prista botnore. Ma kujtove profesorin, e kom pas profesor Loan Jahën e përshëndes. Gjithashtu, e nga profesor Loan. Edhe jam falendru jetën për pjesën e dijes që kom marrë për ti. Po. Edhe për shumë gjana tjera. Thojke, unë e pëlqesha Al Pacino, edhe pëlqesha Halasi aktor. Al Pacino... Tash, vjetruaj, po nese, është Al Pacino. E ka një zoaj, how funny, adin. Thojke, me pasar dhe më provim të na, këshumë qita, adin. Al Pacino? U përshkandi me këtë zozë. Po, ka. E të bërë, ja mandi me këtë zozë. Me pa zonin pak si unë. Mos jem të zoni, a shkon zoni me knu, për shumë? Po, më shkon zoni me knu. A knu, po, ama se praktikoj. Nuk e praktikon? Po, ama më shkon. Do më thonë, ki që thojmë ta vesh për muzikë, muzikalisht po, i okej? Okay. Jam okej. Okay. Këna pas lanë të muzike, si këmë kalu, do më thonë, me po. Nuk maksimale. Po, pas kësoj, abedin, më mgutit, pelqej besoj. Po, po thua? Du me provu, sonë. Së përbërvan vish një pjesë, një diçka që këtë i mas mirë? Unë, po mene jam, ma shumë ka muzika popullore. Okej, okay. Bile në shkollë mesme, e kemi pas një grupë me dhe dosta, po. Qëtë shkoj shumë... A i din të kongë që zëllia? A i din a i njo? Po, nështë ta nuk muj me qit një kongë prej fillimi dhe i fund, po... Kemi nevoj se na nuk jem, po... A mo popullorët ma shumë, edhe në... Popullorët i ki ma... Te popullorët, po... Këta... Mujnë me ma kujtura e, po së jam... Realisht së pëdu me... Fratë Prizreni, për shumë të ta, di ma krejt? Mos ti hi tash... Fratë Prizreni, njës jam e klinës... Ja... Kështë të thonë, mos t'i ka përshkon më i zonë. A, po dhua, pëse peknojnë ta... Po dhe, mos pëm dhe qashtu, kështu që mirë okay. Letalojna okay. Publikun me atë menimin e mirë, që kë për një medin. Tani i vjen rasti, besoj ku... Që ka ta mërmenje për politikë? Që ka ta mërmenje për politikë, pak të kështë? I patëm të zgjëdhët mira, po, hala po vazhdo në numrimi. Po. Mirë kërë ndodhin ndryshime, më peqen kërë ndodhin ndryshime. One, nuk du me dalë publikisht, edhe me thonë, jam me këta. Në të takoneve, po. A mo ka, normal, une e votën për dikane e kom... Ushtë normal, edhe drejt, edhe vjem qytetarë. Mirë është kërë ndodhë ndryshime. Sigurisht. Gjallit, që ka ban një ditë kërë shkon në katon? Tragona, se pedim Prishtinë, prova, gjirime, zhurum, brim, piskom, për që ka ban në fshatë kërë shkoj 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 Prind i kam atje, babën e kam... Pas me e gjatë. ...mësus. Edhe, mas pari, ata ka nevoj me najtë me mu. E jo kushtoj një pjesë të kohës, epse jo shumë pak për ta. Edhe s'kam qef bile me zgatë, fërt më abetin me full për prind, se më ndrijet buzën. Jam, okej.
merë na me prend. Aktivitet tjetër, a bana e sa në fshatë ku shkojsh? A di me livru, lo? Tash, ju në... S'ke provu kur? Ja, s'ke provu. Ku mbojës me gali në din? Ja, di me vozit traktorin. Din? Po, qësh, ja. Okej. Di plët pun me bon katon. Këtë unit, po. Di me dalë në bashkë, qëka dush, me shatë, me lezjam. A, farte du. Më kaftore me kush. Po, së mshe, si të vjen kua, mshe... Te veni kaftore. Po, te veni kaftore. Te veni kaftore. Gjithë, edhe rri shumë, meditoj. A vëdim bashkë si hut. Qatë të te. Po, të qitë, no. A, më është në vërtetë, ajo, drita kaftore të amër shikimin, kështu. Shumë, shumë, unë e shumë... Koncentruar shumë. Shumë nalë në alë e me nëja, vëdim. Koncentruar. Si në fuga, si në alë. Ganit, pse je që studiali mi, pse nuk je me në malë, për shumë, se aktorët, jo, po, njerëzit, është një farë, si qike njerëzore, kur pëllojsh, kur pëllojsh me njofë njerëzit me shumic, me dosh me shumic, bet vetir një farë, është një farë, jo kanarije, po një farë, një farë qefi, një farë, amo ti je djallë kështu i rafshit. Se dija, bëdhen, më bërë më një kesh, me thonë edhe si jam bërë më një kesh. Po. Po, prap me nëjë që nuk diskutohet, bre, a bërë më konë me një malë, a zbënë, se zbënë. Okej. Se për me një malësin ka, ta shpikondi temë për fulli, ka a jetë në Kuran. Okej. Që janë, nuk janë dashtë të zonë. Po, shqie ti kërkushi me konë me një malë, a bëdhen. Gjemati me një malë që kur të rokë melqia, ose të rokë një pjesë Vëtë në skudzoj mja liu vetit asë një moment, i shola kur nuk ndohë. Bravo. Asë një moment dë vetëm. A të përcjellë në pjesë e karakterit një të në përdiqme? Në pjesë e karakterit? Të serialeve. A të merë me veti ka pak? Po. Kur diqë në rrugë? Po, është e pashmangshme? Qysh me thonë, une ja dho karakterit ato, po. E dë pjesë në karakterit janë të minjat. Po, okej. Qysh me thonë. Po, si, nuk i kesh foqë këtu, po ati i kesh foqë, po, ma mirë bom pjesë po, e... Po, adin, jam une najherë në karakter. Po. Se, po thuj se gjdo aktor e ka këtë. E ka? Po. E ka është të vërtit. Së mund është pa konë vetja. A je më i mirë për e këtu atë që pëllu? Publiku po thotë po, ta është ti mësë ke bë modest, se jo, më thamë bora, e modestia të tepërt. Ja, menoj që, për shembull, të seriali, njani prej serialeve, po. Shengen Viza, ose që ta është jenë aktual, Nazi. Nazi. Te Nazi e ka liridoni publikun që e pëlqenë ma shumë, apë din. E që me për diçka, jam shumë i luntër, që ka dorë zoti, nëse ju referohemi komenteve, njerëzve, edhe të edhe që i shoh, okay. Po edhe që shkrujnë. A vëdin okay. Komente del epizodit 35. Ideu. Asë një koment, deri qëtash nuk ka pas që më ka shoh dikush. A vëdin, kjo më bënë shumë të lumëtër, e për më mlavdu, a vëdin, dikuj muj me felqy, dikuj ju, a mo, më më shoh ju, s'ka. Mënej që e bëj pak me maturi qëtë pjesë. Edhe me maturi e banë, po a po. Mendon që e ki përcjell një pjesë të humorit popullor pak të po, serial, qysh... Po, edhe duhet me përsi. Do më thonë është një farë popularizmi, qysh flet në nuk, dikush, ka njëherë flet në serial. Por deri sa jem të bo për qitreg, atër mënej që duhet pak qysh të. Duhet me përsi pak po, duhet, humor për popullor. Duhet pak me përsi. A është zërë me vazhdu me lytë humor se dikur edhe temat kanë mundësi pak më ardhur. Po kjo, këto ka ma zërë skenaristi. Skenaristi, po normalisht. Po ajë duhet me konë kreativ. A shkru në ti humor? Jo, jam shumë i dobë me shkrujtë. Pua? E kom provu në herë, e jam na në gjysë të faqës, a përden, se e kom pa që... Nuk ja, përdes? Ja, është, edhe kjo punë është me prirë, a përden. Sigurisht me shkrujt humor dhe... Po, është shumë... E the që ke mendu që mu penzionu me humor? Me zanat, me, po. Me zanat tonin? Me zanat, po. Që se... Edhe menoj që kom me bo përpjekje të vazhdushme me pruni standart 3. Qka i bjen kjo? Kjo i bjen është te me gjonë, po mënona me ta... Me ma thjeshtu pa? Me ta, po, me ta thjeshtu. Për momentin, ose kur nuk më pëlqenë qamet. E kjartë, nuk i praktikon kështu në jetën e përdisën? Edhe shumica e projekteve që vinë, kanë ardhë, të pak të ndërri tash, kanë ardhë me idejnë që na po bina diçka ndryshe, ka pjesën e vetë edukative, por realisht, plot projekte se kanë pjesën e vetë edukative. Okej. A vedem. Edhe unë e menoj që në qatë projekt që dikur unë e ka me bo, ka me pas ma shumë përfitime se sa që ka sët prej projekteve.
tash konkretisht nuk di çka më thon. Se nëse ja nisëm ta thon një ide konkrete duhet mos në një emision tjetër. Duhet me mandej me përndryshe është ideja jam ja me prunë një standard pak më të mirë se sa. Po anzom hipotetike që vjen një moment që s'ka më punë me s'ka të ardhmë apo kësaj punësh, nalet. Çka? Shatin. A të pengon ai punë për shembull fizike ose çet. Ja, mirë thaj me çit kulm ose me çit pllok ose Lloj që shitojnë be dikuj, që është ajo fjala që i thonë që i shkojnë për dorësh domaqeni. Doma, po, po këtë një herë po, po mu mi dëmë bajeg i punë, apë din ka shpia, posë rrymën se prej, ko, Kur më se prek? Ja, el, ja se prek. El rejnë gomë që po thëmë sonte, kur më se prek? Unë pa zonë një rrymë a keq, ishtë një nga duhet për erë të parë, thash hajte nale aty në siguris. Po. Edhe isha me djallë të halës, po që pjarë, po në rrymës. E vëmë shti durët edhe ku menu që më ka prej kaj, po e kësha prej me bryla. A në e tel? Që tjesën qëtu, a mo menu a që më rrë ku fërt. Edhe? Vesh ku po vetën si pullë. Oaj! Edhe mo kur më ka prej. Rrinë më se prej kur? Ja, se e rëzikshme. Ja. Pun tjera për thu që i banë, pa problem kështu. Po. Kompjuter zdi, për shemull pjesë po, IT-s zdi më kohën. A ja, profesion që në? Po, besoj që po, isha gjinë. Isha gjinë? Po, isha gjinë. Qa kemi thonë aktorëve tri që nuk kanë mundësi shumë me lutën për projekte suksesme. O, a do të më nalë, a do të me vazhdu? Po, varet sa kam për një me. Okay. Do të me, mas pari, do të me full me vetën. Mm-hmm. Edhe me jam... fund sinqert me vetën. Apo dënë, unë e kom prit. Mëne që kjo është njona prej arsyjeve, kom prit. Edhe... Po, dhe lo, e the që ju përbani serialet jeni shumë aktiv në tregun e rinis, adoleshen tau. Po. Pas 16 vjetë, 17 vjetë. Po. Qëpa rini e kemi na? E rini që nush. Shto, si mola. E kemë të adje këtë vitën. E rini të re. Kena rini shumë, shqyër që kena. Po. Rini, për përdojrë si fjallë, rini të këthjeltë. Okej. Okay. Qilëtër. Okej. Okay. Ama, tash, nuk kam faj ata për që s'ka punë ose punë për që s'ka standard në fakultete për që s'ka apo den ata nuk kanë fajë rinia ama rinin më ne që kena çnosh kështu brumin e çnosh si brum kem brum lëndën e parë kemi të mirë po lëndën e parë kemi e parë a kthyr humor na herë përveç se jale të juaj po a, kove të fundit jam shkput pak edhe prej filmave edhe prej po, për shkak të angazhimeve Amo një kohë kom këqyrë. Ke këqyrë humor? Kom këqyrë komedia. Komedi? Kom këqyrë filma, kom këqyrë shumë. Okej. Okay. Apse si kom rëndit shumë mirë. Ska me ndonë për humorin e Shqipërisë? Mu së më shtinë në kishë. Hiq? Ja, pak, kush më në më shtinë në kishë. Nëse dikush i Shqipënisë më së prekë. A, jo, s'ko... Ose është e në më kishë. Na jem të folë për humorin e Shqipërisë. Po thu që nuk të nuk të pëlqen. E humori jon atje a mund më të përtu? Po. Humori jon atje ma lehtë. Meni meni me rrit pak standardin e gjuhës, a vetëm. Okej. Okay. Mendoj që po edhe atje. A të vërmend se na dina me bë humor me gjuhën e standardizuar na të Kosovës? A është i vetmi froku te seriali jon po, që dinë me shtim e kesh të të fol. Humor Shqipëris, me logjik të humor Shqipëris. Po, po, jo, të fol në gjuhë standarde të ngritur, a vetëm. Po thu ka mundësi me po. Ndryshe na bjen pak neve. Na bjen. Mu më shtin dy fesh me punu, nësë më shtin me bo qatë rrë. Me bo humor me gjuhën e... Aje ka dhe vetë pak kulturë të okay. Folunit, pak ma në gjuhë standarde. Do më thone ka kam edhe ka pak ma të letë. A sigurisht. A mo është aktorë shumë i mirë, vetëm. Bravo. Për ndryshe, ju mes bësh shumë njerëzve, dostave të mi me i përmen, a mo që Armendit i erdhë rasi, unë e kam menoj si pjesë shumë të qmush me njetë që kam, i kam shokë të mirë. Ka shumë se jalin Kosovë. Shumë shokë. Ka shumë se jalin. I kam profesionit edhe jo të profesionit. Mm-hmm. Me shokë të mi që jam hala dhe vazhdoj shesnina dhe dhe vdes i shala o me konë me ta, jenë Dardani, mm-hmm. Dardan Gashi, është Agan Aslani. Po. I përshëndesim nga këtu. I përshëndesim. Sigurisht. Jenë shumë aktorët mi edhe mënej me bashkëpunim. A i një seriali ma i shikum në vend? Cili? Njën e për dy që jetë ti. Po, ma të shikumet, janë dy seriale. Ma të shikumet? Po. Do më thonë seriale tjera po. Janë ma shikumet? Po, edhe une kam menej tash me thonë kështu, jam një prej arsyjeve që... Që je pjese? Po, një prej arsyjeve.
edhe në kujtës fundit. Në qovë se ti nuk je pjesë e këtyre serialeve, në qovë se nuk je pjesë e këtyre serialeve, ka me vazhdo më shiku dhe në gjithë mos? Jo, palë, të ty pyton. Jo, s'pe di. Se pas ku menu, po... Menu, nga mirë. Nga mirë dhe pjesë. Dë skenaristat janë dytë janë të mirë, apo dim. A mendoj që dinë më shkruajtë edhe për dikën tjetër mirë. Nuk gjithmonë skenari ajo që dhëz në projekt. Amë çatë ku unë jam i veçantë, çatë baje e vështirë është me zonë vendit. Do të thonë nuk është zëm zavendësu. Baje po, baje e zar. Do të rrokitje? Ja ne duhet të falendroj që ke ardhur me na dhënë intervistë të na për herë të parë, sigurisht më thon mosh për ne respekt edhe nder që sqedon Jo, pëse s'ke dhonë kërkun dhe tash, për që ke dhonë të na për e rëtëpore. Falemderit, shumë ati uve. Dhe na dhe stopi jo në të rojmë shëndet mas pari, ty dhe familjes, në projektet isha dhe mërzët në qilë, shkoj me shumë shumëri dhe me begati dhe me pare dhe me krejt. Plumë të guja, falemderit. Nështa, se kom bo shumë, si kom bo shumë me kesh, për shkak që vetë s'kom dashtë. Shiko, u mori nuk o vish me kesh. U mori nuk o vish me kesh, u mori nuk o vish me kesh. Masi më dha mëndësia, edhe masi veç e erdha, atëherë do është me paracit qëtë pjesën tjetër që publiku... Që kjo është dhe më thonë graniti, me të të kesh kemi mundësi me pola ati e ponion tjetër dhe kemi edhe sonde të falim dhe ishëm me sekreci. Po me t'ik dashur, ishim me granitin njëri në aktorët me të mirë që i ka vendyjnë për momentin që nëjërojmë shumë fatë dhe sukses, marketing këthemi pas pak. Nuk ka me dash si un, dash si un, dash si un. Aj nuk ka me dash si un, dash si un, dash si un. Aj nuk ka me dash si un, dash si un, dash si un. Aj nuk ka me dash si un, dash si un, dash si un. Ja dhe shpirtin dashnis, diku që nuk ka zemër. Shumë ja kum nis me pi, du me të heru si femër. E ajo kur si tha, që i shka në bëshk me mu, e ndjenin ma ka fra. Asni fjall, asni fjall, s'po du në ty momet një t'u thon fal, t'u thon fal. Nuk ka me dash si un, dash si un, dash si un. Aj nuk ka me dash si un, dash si un, dash si un. Aj nuk ka me dash si un, dash si un, dash si un. Aj nuk ka me dash si un, dash si un, dash si un. Jemi kejtë si është fund, po duhet të falendrojmë një grua dhe një shoqëll të grash që mban emin qaste arktimi me lullën dhe me do të dykush ka mbajt një organizim që kryesisht apo 100% kanë qenë femra i cili organizim është bajt në qeme i event dhe këtë të hyën nga kjo organizim janë dedikuar
për njerëz me nevoja, apo ky organizim është bërë për çështje humanitare, e ne i falenderojmë atë grup fermash dhe këta ata që bojnë mirë në mendin ton, sepse kemi nevojë dhe normalisht njerëz të mirë jetojnë në mesin ton. Faleminderit këtë grave dhe Lulës normalisht se është një zonë e nderuar e cila merret palodhshëm me organizime të tilla. Faleminderit shumë. Gramaz, unë edhe ti i them publikut për sonte. Natën e mirë, po. Natën e mirë, shihemi javën e ardhshme. Faleminderit shumë. Kam qarë për ty me mal Unë në shpirt jam me vdekur Thonë e fundit Shpresa vdes Shpresa më nuk kanë në mua Djenë e njejt Gjdo më njës Nuk të kam Ty që të dua Miru pafshim Në Kosovën e lirë Dhe para shumë vit Në gurbet kur shkove Lullet të thafshin Krushit mi këngri Më harove Tjetrën e martove Për ty me mal Unë në shpirt Jam me vdekur Thonë e fundit Shpresa vdes Shpresa më nuk kanë në mua Djenë e njejt Gjdo më njës Nuk të kam Ty që të dua Miru pafshim Në Kosovën e lirë Dhe para shumë vite Shkove Lullet të thafshin Krushit mi këngri